Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mund të marrë asnjë vendim për shtyrjen e afatit të regjistrimit të koalicioneve zgjedhore. Në këto kushte, pas rreth 3 orë debatesh në KQZ, kryetari Denar Biba tha se është e pamundur një vendimmarrje e tillë, por sipas tij hapësira kohore deri me datën 29 prill, kur duhet të regjistrohen listat e kandidatëve në zgjedhje, është momenti fundor kur palët politike mund të bëjnë manovrat e tyre për këtë proces. Ndërsa përfaqësuesit e majorancës në KQZ argumentuan se deri me datën 29 prill mund të pritet pasi nuk cënohen standardet dhe administrimi zgjedhjeve, por përfaqësuesit e opozitës nuk mund të merren vendime ekstraligjore. Mendoj që komisioni nuk duhet ta marrë në shqyrtim dhe nuk ka përse t'i japi një përgjigje tani. Këto janë manovra politike të partive politike. Nuk ka një bazë ligjore në bazë të cilës ne sot të na detyrojë të marrim një vendim. Është një kërkesë të cilën thash e çmoi, mund të jetë fisnike nga këndvështrimi i partisë, i grupimit politik që e bëri, por Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk duhet marrë vendim në lidhje me këtë kërkesë. Në këtë moment që po flasim, partitë politike garojnë më vete. Pra, një parti politike që kandidon më vete, i duhen shumë më tepër vota për të marrë një mandat. Prishet gara, pra, prishet barazia, prishet mënyra korrekte e zhvillimit të procesit. Edhe përfaqësuesit ligjor të PS-s dhe PD-s parashtruan argumentet e tyre rreth kësaj situate. Është afati i cili në një situatë normale, detyrimisht duhet të respektohesh nga palët. Por sot, siç unë thash në fillim, nuk është situata normale. Nuk kam vend për akrobacira. Kjo është shkelje e qartë dhe pas religjit dhe rrjedhimisht edhe pasoja që prodhohet është ndryshme nga pasoja e akrobacisë zgjedhore. Ndërsa diskutimi për këtë çështje u mbyll pa vendimmarrje, gjatë një interviste për Report TV, përfaqësuesi i PS-s në KQZ, Eridian Saljani, tha se Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nuk i kërkoi KQZ-s vendim, por mendim nëse cëndohen zgjedhjet, nëse kjo datë mund të shtyhet me një javë. Sipas tij, të gjitha forcat politike mund ta shfrytëzojnë deri me datën 29 prill, kohën kur mund të regjistrohen si subjekte, si koalicione, por edhe për listat e kandidatëve. Deri në datën 29 prill nuk cënohet procesi zgjedhor. Pra shkelja e këtij afati nuk prish procesin zgjedhor. Pra deri me datën 29 ka afat që koalicionet të regjistrohen në KQZ. Po. Dhe nëse zgjidhet ngërçi politik deri me datën 29 prill, edhe Partia Demokratike dhe partitë e opozitës mund të regjistrohen si koalicion zgjedhor deri me datën 29? Po. Një ditë më parë PS dhe LSI ju drejtuan Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me një kërkesë për shtyrjen e afatit të regjistrimit të koalicioneve për zgjedhjet e 18 qershorit, ndërsa Partia Demokratike i bëri thirrje KQZ-s të mos marrë vendime që do të cënonin integritetin e këtij institucioni.